Kërkesat të shoqatës së invalidëve paraplegjik dhe tetraplegjik Shkodër kanë rënë në vesh të shurdhër nga kandidatët e forcave politike të parlamentit të ardhshëm. Kështu shprehet kryetarja kësaj shoqate Gjina Ndou, që thekson se hallet e kësaj kategorie nuk janë përfshirë në programet të kësaj partie politike. Kërkesa e kësaj shtrese ka rënë në vesh të shurdhët nga forcat politike dhe nga kandidat për deputet të parlamentit të ardhshëm. Pse e them këtë? Asnjë kandidat për parlamentin e ardhshëm në programin e tyneve, në fushatën elektorale, nuk e ka përmend asnjë trajonit Shkodrës. Por Ndou shton se kërkesat e kësaj shtrese nuk janë marrë parasysh as nga deputetet e 4 viteve të mëparshme, që nuk e kanë ngritur zërin për këtë shtresë. Asnjë deputet, ish deputet 4 vjet, nuk e ka qiu zonin në parlamentin e ardhshëm për këtë shtresë. Veç me premtime të rremta. Shpresojmë, kjo shtresë nuk ka ngjyrë. Absolutisht. Në shoqatën e tetraplegjikëve janë 150 persona, ku invalid të kategorive të ndryshme janë 50, familje të jetimeve 25 dhe të verbër 30.